Mirë. Atëherë vjen në skenë Juli, Albano, Egi dhe Cubi. Erblini është në skenë. Meni të gjithë, edhe Visjani, meni të gjithë ai karige. Meni të gjithë ai karige, rështohuni. Meni karige, djema, urgjent. Hajde. O, mërë gjysëm debili, ha. Gënjen. Si gjysëm, është 96%. Iter. Atere, ju të gjashtë jeni, atë që s'keni qenë kur, jeni instrumenta DJ. Instrumenta DJ? Po, se cili nga ju ka aftësim për të bërë një tingull. Duke qënë se iftuari... Nga goja gjithmonë, ha? Po, po, nga goja. Duke qënë se iftuari i radhës nuk i ka arruar në Kosovë pajiset e veta, ka arruar dhe do përdori si pajisje juve. Ja u ka futur fishën dhe ju jeni të gjithë pajisje funksionale. Na i ka futur fishën? Po, zoja dhe zotrin vjen me duar tërkitje DJ më i famshëm në gjithë Shqiptarin, a i kur luar e i klabi digjet, zoja dhe zotrin vjen DJ Blunt! Vjen Blunt me duar tërkitje. Atere Blunt, pajisit... Jo! Blunt the Real One janë një dyshe që bëjmë vetëm hite, tani pajisit i ke, këto të gjashja pajisit e tua, bëjmë e ta që së duash, d'akord? Do me thetë së duash në kuptim e pajisit, jo... Neve thjeshtë ta duhet performojmë një këmë. Nuk kemi për të shqitur. Ta bëjmë një provë, oke? Shkojmë një. Ku të shkojmë? Me ti një. Jo, rikëtu. Rrrr, rrrr! Edhe një? Rrrr, rrrr! Aha! Oke, shkojmë! Hajde, ku të shkojmë ose e qmerë? Hajde, shkojmë! Ku të ikim? Shkojmë e ritmin! Mos taj shkojmë, ecim fërë! Ecim! Oke! Publicitet.